Shumë prej nesh kanë dëgjuar histori të frikshme, të cilat nuk dihen kur kanë lindur dhe pse vazhdojnë të mbeten në jetën e secilit. Mitet ose legjendat urbane janë histori ose fakte që përsëriten si të vërteta nga njerëzit që nuk e dinë origjinën e tyre. Ato përfshin fantazma, intriga dhe janë histori që ngjallin ndjesi frike kur përsëriten. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Në Europën mesjetare jetonte një grua me emrin Elisa Day, bukuria së cilës u ngjante trëndafilave. Ajo u rrit pranë lumit me trëndafilat e egër të kuq si gjaku. Një ditë, një djalë i pashëm erdhi në qytet dhe ra në dashuri me vajzën. Ata dolën vetëm 3 ditë. Në ditën e parë, ai e vizitoi në shtëpi. Në të dytën, i solli vetëm një trëndafil të kuq dhe i kërkoi të takoheshin atje ku rriteshin trëndafilat e egër. Në ditën e tretë, ai e çoi te lumi ku ishte rritur vajza dhe e vrau. Ai priti derisa vajza ktheu një moment kurrizin dhe e vrau duke thënë: "Çdo gjë e bukur duhet të vdes." Një legjendë e tillë urbane është mjaft e përhapur dhe madje është bërë edhe një këngë për këtë legjendë. Ndërsa për sa i përket historisë, banorët e zonës deklaronin se shpesh shihnin fantazmën e vajzës përgjatë lumit me gjakun që i rrit nga koka dhe me një trëndafil të vetëm në dorë. Është një legjendë urbane në Japoni dhe Kinë që flet për një grua që një jetë ndryshe dhe si gruaja me buzë të prera. Disa thonë se ka qenë gruaja një samuraj. Një ditë ajo e tradhtoi të shoqin me një djalë më të ri. Kur u kthye i shoqi pasi zbuloi tradhtinë e saj, u zemërua dhe u tërbua aq shumë sa mori një shpatë dhe ja preu buzët nga njëri vesh në tjetrin. Disa thonë se gruaja ishte e mallkuar që të mos vdiste kurr dhe endet akoma nëpër botë që njerëzit të shohin shenjën në fytyrën e saj dhe të vi keq për të. Disa të tjerë thonë se njerëzit kanë parë një vajzë të re shumë të bukur që pyet: "A jam e bukur?" Menjëherë pasi merr përgjigje pozitive, ajo e heq maskën kirurgjikale nga fytyra dhe u tregon shenjat e tmerrshme. Më pas ajo bën sërish të njëjtën pyetje dhe ai që nuk përgjigjet më pozitivisht përfundon i vdekur në duart e saj. Në vitin 1989, shkencëtarët rusë kërmuan në Siberi deri në 14.5 km në thellësi të tokës. Aparaturat shpuese u prishën në një terren të mbushur me shpella dhe shkencëtarët zbritën atje aparatura vëzhgimi. Temperatura ishte më shumë se 1000 gradë Celsius, por më shkuese ishin zhurmat e zbuluara nga regjistrimet që kishin bërë aparaturat e tyre. Ata arritën të kapin vetëm 17 tingujt tmerrues në audio përpara se të shkrihej mikrofoni. Të bindur se kishin dëgjuar ulërimat drithëruese të atyre që ishin dënuar në ferr, shumë prej shkencëtarëve hoqën menjëherë dorë nga puna. Ata që qëndruan mbeten edhe më të shokuar më vonë gjatë natës. Një lloj gazi i shëndritshëm shpërtheu nga gropa e hapur në formën e një demoni me krah të shpalosura duke thënë fjalët: "Un kam pushtuar" në gjuhën ruse. Normalisht në ditët e sotme supozohet të jetë një shaka e keqe, por në Rusi është kthyer në një legjendë urbane që është e gjallë edhe sot e kësaj dite. Sipas kësaj legjende, një çift po kthej në shtëpi nga kisha me fëmijët e tyre të vogël. Ata ishin duke debatuar për diçka. Shiu binte pa pushim dhe shpejt ata gjetën veten duke udhëtuar mbi një ujë të përmbytur. Dërsa përpiqeshin të kalonin, kuptuan se uji bëi gjithnjë më i thellë. Ata e pranuan se kishin ngecur dhe dolën nga makina për të kërkuar ndihmë. Gruaja qëndroi me shpinën e kthyer nga makina shumë pranë saj. Në këtë moment, ajo dëgjon fëmijën e saj që çante me zë të lartë. Ajo u kthye në makinë me shpejtësi dhe zbuloi që fëmijën e kishte rrëmbyer uji. Sipas legjendës, nëse shkon në të njëjtën ur, do të dëgjosh gjithnjë të qarat e një fëmije.
Kjo është historia një vajze të vogël në Skoci që urrente kaq shumë jetën, sa donte të shkatronte çdo gjurmë të saj. Më në fund ajo vendosi të vriste veten dhe vetëm pak kohë më pas familja zbuloi se çfarë kishte bërë. Ishte një histori që mori një rrjedh të tmerrshme. Vetëm pak ditë më pas, çdo pjesëtar i familjes së saj vdiq dhe pjesët e tyre të trupit ishin shkëputur dhunshëm nga njëra tjetra. Legjenda thotë se kur mëson për vdekjen e bardh, fantazma e vajzës mund të vijë për të të gjetur dhe të trokas pa pushim në derë. Çdo trokitje bëhet sa vjen më e fortë derisa të hapësh derën. Ajo të vret më një herë nga frika se mos i tregon dikujt për ekzistencën e saj. Qëllimi i saj vetëm është që njerëzit të mos e dinë që ajo ekziston. Edhe kjo, si shumë legjenda të tjera, është një imagjinatë e egër dhe për të të friksuar se kush është pas derës tënde.